Komedia Mbretresha e Bukurisë nga Linein është vënë në skenën e teatrit Migjeni në Shkodër. Marrëdhënia midis një nëne egoiste, e gatshme të bëjë gjithçka për të mos mbetur vetëm, dhe një vajze së cilës i duket se po i ikën jeta nga duart, ishte historia me notat e errta dhe komike e autorit Martin McDonagh, sjell nëpërmjet lojës fantastike të aktorëve Laura Nezha, Ermira Gjata, Genci Fuga dhe Angel Hoxha, mbrëmjen e së premtes në teatrin Migjeni. Aktorët Genc Fuga dhe Laura Nezha thanë se publiku shkodran ishte tejet mikpritës. E vetë mja fjalë që më del, të ashti është falimderit. Falimderit për çdo të duar trokitje, falimderit për gjithë cilin që ishte pjesëmarrës në këtë salë, dhe duhet thënë që praktikisht është një nga salat më të mrekullueshme në Republikë. Është një thesari i madh. Unë isha shumë entuziaste për këtë ardhje këtu sot në fakt, sepse e dija që publiku i Shkodrës është veçanërisht artdashës, është i ushqyer me teatrin, është njohës i mirë i letërsisë, kështu që do ta shijonte dhe pritshmëritë që kisha nuk më zhgënjyen. Mbretresha e Bukurisë nga Linein do të shfaqet për spektatorin shkodran edhe mbrëmjen e kësaj të shtunë.